A mund të ndezim që jo se të dërgojmë lule të këvarët të dashurve tanë, apo kjo është gabim? Në qofë se kjo është gabim, atë e shfarë duhet të dërgojmë të këvarët të dashurve tanë? Nuk është pa kusht pa tjetër, nuk është kusht pa tjetër qosh diçka të këvarët. Varin shko, vizitoje, regulloje nëse ka nevoj për ne regullim, lutin Zotit për shpirtin e vdekurit, lutin Zotit për atë një që ka ndru jetë. Kjo ati i bën shumë dobi, kjo ati i bën shumë dobi. Kurse me qu lule, me qu mollë, me qu portokalle, me qu qiri, me qu kanila, me qu elektrik dore, me elona të të nezë, gjitha këta e në prala dhe paganizme, pra gjona pagane, po i qëmë për not mirë, me që është nota mirë shkëm nezin qirit, ose qëmë qik halë të këvarezat. Gjitha këta e në prala paganizme, se i një në erën të dekme të halëves, e i zotin më fështë në rajetë. Nuk mbillet asë gjë, si pas islamit të këvarët nuk mbillet asë gjë. Vari lijet ashtu si që është. Nëse kanë të pem ose bim të dëmsh me shkullen, për ndryshet të tjera të lijen ashtu si që janë.